Ky është projekti artuar nga kompania angleze Grimshaw Architects për bulevardin e Tiranës, në kohën kur kryetari i bashkisë ishte Lulzim Basha. Për kryetarin e ri të bashkisë Erion Veliaj, projekti para ardhësve të tij u vështirëson jetën qytetarëve. Rënuam për 4 vite dhe endes u gadal gjumi nga gërhima. Ku vallë ishte plani i tyre vizionar te ky beton projekt? Ura News kontaktoi me bashkinë e Tiranës, e cila saktësoi se aktualisht nuk ka asnjë plan konkret për bulevardin e ri, por janë thjesht disa propozime të drejtuesve të këtij institucioni, bazuar në idenë më shumë sipërfaqeve të gjerbëruara dhe godinave të ulta. Për këto propozime kanë nisur negociatat me kompaninë angleze Grimshaw Architects, që ka hartuar dhe projektin për bulevardin në kohën e drejtimit të bashkisë nga demokratët. Sipas deklaratave të një ditë më parë të kryebashkiakut Veliaj, bulevardi i ri i Tiranës do të ketë një park qendror rreth 6 herë më të madh se parku Rinia. Pas këtij qendrimi vjen dhe reagimi i ish nën kryetarit të bashkisë Nevila Xhindi, e cila nëpërmjet rrjetit social Facebook shprehet. Domethënë Eri do bëjë një shesh nga 6 sheshe të gjelbërta të mëdha publike që kishte plani për bulevardin, domethënë hapësira e gjelbër do na rritet në zbritje. U konsultua me grupet e interesit dhe i rezultoi që më mirë 1-6 qendra, se kështu edhe komuniteti përreth zhvillohet më shumë. Fundja një lajm. Po merret seriozisht me zhbllokimin e çdo bllokimi të ramës në bashki, për ditë nga një. Debati mbi bulevardin e ri të Tiranës, që ku nisi të ndërtohet, ka marrë shumë merë vëmendjen e politikës. Konflikti bashki-qeveri shkaktoi ndërprerjen e punimeve vitin e kaluar, të cilat ende nuk kanë rifilluar.